Nëse hyn nga fillimi ka për qëllim të jetë biznes prodhues, që mirë dhe ndërton në veshje sportive ose veshje ditore. Deri më tani ka qenë një sfidë me fillu këtë lloj biznesi, por mendimin dhe mbështetjen e Helpit kemi startuar dhe me pak sfida, ku dhe mbështetja e Helpit ka qenë gjithmonë dhe gjithnjë brapa. Ne në këtë rrugëtim kemi filluar me një ekip 3 persona ku jemi trajnuar për përdorimin e makina si dhe për dizajnin e materiale. Ne si biznes jemi me shpresë që në një të ardhme të afër të zgjerohemi si biznes dhe të krijojmë markën tonë.